العالمين، نحمده سبحانه ونشكره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأزاح الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تجد فلندريمة كل موري تكون الله مدرشا تجد أمذرويم فلندريم اللهم të gjithë dëshmojmë këtë ditë gjumaje, të këti mujtë shajtë se vërtet Zotit të akonë gjithë pushtetit. Allah është krijusi absolut, dhe të gjithë jemi të bindur se një ditë do të kthehemi tek madhria ti. Të ndëruar, a ditë kër të kthehemi, e lusim Allahun të na ndryshoj fytyrat tona, në ditën kur shumë fytyra nuk dhe ti ndryshuar. Selamet dhe përshëndetje dhe gjitha bekimet më të mirat Allah të qofshin mbi Muhammedin a.s. mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi gjithë ata që ndjekun fejnë e ti deri në ditën e fundit. Është ndërshme dhe është freski e vërtet që bashkaresë sot në këtë mujtë shajtë, në ditën shumë të madhët gjumos, kur korespondon me mujnë e shajtë, mujnë e madhë, të të bohëmi në këtë gjami duke qenë musafirë zotit. Dhe jam i bindur se nuk do të dalim nga këtë gjami pa në ndëru i madhe Zotë. Dhe ndërimi maj madhë që kësh mujtë me qenë, do të ishte që këto ftyra që janë këtë gjami sot këtu t'i liroj prej zjarë i gjenemit. Dhe t'na bëj nasib gjenetin me lejën e ti, ja Rabbel Alamin. Të ndëruar Lazar, po flasë sot për një biset të shkurtër mes Hazreti Muhammedit a.s. dhe njerin nga shokët e ti të njoftur, Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ka qenë njëri prej shokëve ma besnik të Muhammedit a.s. i cili e ka sakrifiku gjithë qka një jetën e ti për të ndihmuar misionit me cilin Zotë e ka dërgu Muhammedin s.a.s. Ky njëri me gjithë këtë sakrific, me gjithë këtë kontribut që ka bon rrugën e Zotit, një ditë thëtë, kemi qenë në udhëtim me Hazreti Muhammedin a.s. dhe ndërku gjatë udhëtimit mu dha rasti me qenë në fëqinësit Muhammedin, me qenë krah për krah me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kur ju ofrova afër edhe krahi jam e preku krahin e ti, ju ofrova afër e i thash akhbirni bi amelin ju të filuni lë gjenne o ju ba idunimin e nar. Oj, dërguri Zotit, e shfrydzoj që të farë afërsin ti me ndajteje, apo ma të regon një punë, që kishë më mështi në gjenet, edhe më mështu prej gjenemit. E tash, ndëgjoni Hazreti Muhammedin a.s. Lekat, se el të anë adhim, i tha, o Muadh, po te ke bu pytjen matë modhe që më në buri njëri. Pytja rrët gjenetit, pytja rrëth fitores për fundimtare, është pytja me madhe që mërë me bu një musliman këtë botë, sepse po flasim për vijen e fundit gjithë njërzimit, stacionin e fundit ku ose do të ndalemi, ose do të shkojmë stacionin tjetër, Zotin Arut. I tha ke pyt për një pun të madhe, wa innehu le jesirun alemen jesërahu Allahu alej. Tha ke pyt për një pun shumë të madhe, për një qështje të vështirë, gjenetë është, po gjani mesele, ju e letë. Tha po vallohi, ati që ja letën Zotë i letë është. E, ndëruar dheze, du të munalë pak qëtë fjali, du të munalë qëtë fjali, ati që ja letën Zotë i letë është. A dini shambulli ma konkret që kishë me spjegu qëtë fjali, kishë me qëtë ajo se ju këtu sot diri sa jeni. Edhe bisedat tona gjatë këti mujë kër i bënë me musliman që agjerojnë, me vlaznin tonë që janë agjerushëm. Elhamdulillah, 99.9% tonë zënjoni prononcuhët, letë përna vjenë, letë përna vjenë, shkoj, pa problem, pa agjerojna. Ju jini qëta që pojtë një qëtë fjallë.
Të ndëruarit e mi, në qovë se une dalet pës njëri në rrugë që së është në gjinushëm edhe i dhamë, që ata kishë morë mene me gjinu, asë bën heq, katastrofër shtirë, shumë zërë është, s'ku mujtë asë me anisë, e të ndashurit e mi, që kjo është shembulli konkret, kur ja leton zotit dhe kur ja vështësën rrubi vetë vetit, i ka thonë po, gjeneti është ka gjeni punë e ronë, veç vallahi e letë kujtë ja leton zotit. E mirë ja Rasulullah, qysh ja leton zotit njëri u gjenetin? Ka thonë, i dhe eradë Allahu bi abdin khajran i sta'melehu, kur zotit ja dënë rrubit ti të miren, zotit përdor rrubin, e përdor, e drejton. I ka thonë, e qka i bjen kjo fjalla me përdorë? Ka thonë, ju jesir lehu amelen salihan, thumë me jakë bidh ali, i e të vëfëhu ali. Ja bënd të dashu një punë të mirë, ja bënd të letë një punë të mirë, i vjen letë me gjinu, i vjen letë mu falë, i vjen letë me ndimut vafërë, i vjen letë me konë i respektuar, i vjen letë me fullë mirë, edhe Allahu kur t'ja dënë një robit miren, ja letë të një punë të mirë, i vjen letë robit me kry, edhe masne ja merë shpirtin qatë punë. Ja merë shpirtin qatë vekër, e që kjo është përfundimi maj mirë. Që kjo është kur Zotit ka dashë vërtet, ka përdojnë një herë, e me përdojnë i vjen ta ka letu një punë të mirë, ka letë me kry një punë të mirë, masne ta ka marë shpirtin qatë punë të mirë, dhe që mos të arë, dikush tjetër, me pas kry punë që ke kry ty, ju kish do kiamet. A ty s'do këtë kiamet, se ta ka letu Zotit. I tha ja Rasulullah, e qka me bo me injëret, halasë më kalëzove, i tha e para, du të me adhuru veç Zotin, edhe mu liru prej illive, prej puta u të saj bote, e dyta tha, du të me falë namazin, e treta tha, du të me dhonë zëqatin, e katër tha, du të me agjeru Ramazanin, edhe pesta, du është me shku në haqë, nëse ke mundësi. A u nalë këtu, e ndë gjani ta shpega meri, për dhe mi asëru, o gjeleti punë e mole, jo, jasë mi aftën veç një punë. I tha, e le e dulluke, a le e buabin fajt, tha, po ta të regaj dhe pak ma gjantas, po du me talon në ngusht. I tha, po të regaj e sa u mu gjunne, a gjerimi është penges, penges ndaj kujt, penges ndaj hidrimit zotit, penges ndaj me katër, penges ndaj gjenemit. Kur je në gjinushëm? Je penges mus mu të ilnu zotit, e dy, penges ndaj me katër, tre, barikad me steje gjenemit. O sadaka të të thiu el khatije. A me mujtë me donë sadaka e shumë gjunaj, e shumë, e fik me katin. Tha, o salatu rëgjuli fi gjo fi lejt. Tha dhe namazin natës, namazin gjys natës, tash me taravim. Namazin taravim, tha, mësë me lëshu asë njëherë. A kryve ja Rasulullah, tha jo, këdu me të regu dhe pak. Tash njëherë të reguva pak më ngusht, e zëruva, tash po të epi konkluzen, po të epi formulen. Islami është sikur me konë njëri, islami feja është sikur njëri. E ka stapin, e ka atë pjesën qëndrore, i ka kuken, edhe i ka rëmët. I tha, rësul islami, wa abuduhu, wa dherbutu, senami. Tha, kuka islamit, krytë, e bosht, më falim, bosht islami thasht namazin. Pisa qëndrore e fejso namazin. Pika ma e lartë, pika ma pjedestale e fejs islami është me qenë në gjendje me vdekë për Zotin. Gjihadi. Gjihadi. Tha dhe baza e këti dini është besimi. Baza besimi, trungu namazin, koka, ga dishmëria për sakrificë. Tha e kryve ja Rasulë dhe jo dhe një. Ama du me ta tregu një tha që i ru në tana këtu, se ti mund është mi bot tana që tu e në fund mi prish. Tha ke mund si kret mi kry në fund i prish. Tha ja Rasulë Allah e tregam ta që ka i ru në tana që tu. E tha, po tregaj për ato që i ru në gjitha, një farfor me i ru në i lirë gjitha, i jep kuptim gjithave. I tha, kuf alejke ha dhe ruje gjuhën i tha. Ki kujdes gojen, e kjo hapim, i tha ja Rasulullah, a dhe qatë flasën këna më morë në pjutja? Nësë po vebrojnë, veç po fullu, veç po shalë, nësë po kryjnë a punë. I tha, a dhe për gjuhë këna më morë në pjutje? I tha, Allah i të lëzovë të o moalë, pa se din që shumicën e njerëzën që nëmë, goja i ka qunë, gjuha i ka qunë, pa kujdesia ndaj gjuhës.
A, subhanallah, dhe doshu lezer, pejgamberi ka i ka mësu njerëz me pos kujdes gjuhen. Para me ndoni në gjarin e fundit. Ka qenë një sahabia ka pos amnin Abdullah ibn Amr. Thot, kër jem koni vogel, jem koni vogel fmi, e moj men, për thot. U kam pasar pejgamberi me na vizitu në shpit. Në shpitur, në orën jem koni fmi, a moj men, për thot. Edhe pejgamberi ish ullun në dhumë, reke me prende me familjen temë, unë isha i vogel. Diri sa ishte pejgamberi në shpin tonë, nona jam më thiri mu. Më thiri, hadi se përdo diqka. Qyshe boj nona tona mi mashtu fmin për mi ofru, ofër veti. E ma të rast tëtë jëmë koni vogël, po e moj me anë kur se haraj. Pejgamberi ju drejtu nonës ta me i tha. Tha, a kimi dhonë diqka, veç për thirë që shtu. I tha, jo, jo, slap, ja dhonë i hurme. E tha, mirë se pat për të shenu një rrenë. A, o zëtë, a mana dhe me fmi që në uën rrenë ata? Edhe me fmi dhe rrenat ma të rrenë e në me fmi, se që aty mësëm në rajtë mësë nejtë. Rrenat ma të rrenë e në me fmi për të rejshë. Derin që të shkollë, këtë din, këtë profet i ka mësu musliman. Zotin a falë gjithve. E lësë Allahun me kry porosin e parë. E lësë Allahun me kry edhe ato dytën, agjerimi, sadaka dhe namazin natës. E lësë Allahun me andimu që me pasë për asysh, bazën e fesë, trungën e fesë edhe kokën e fesë. Edhe në fund, ishala Zotin a bënd të mëtshme vërtet me i ru gjuhët tona, sepse ato mund me në aprish krejt punën e mirë që një bo, Zotin a falë gjithë, selamu alaikum.